Kryebashkiaku i Vlorës, Dritan Leli, nuk ka lejuar të realizohet mbledhja e këshillit bashkiak në teatrin Petro Marko, e cila ishte organizuar nga Partia Socialiste si një gjyq publik ndaj tij pas përplasjes që i pati me kryeministrin Rama. Leli ka vendosur që të mbyllë dyert e ambientit me pretendimin se shkelen masat anti-Covid dhe ka njoftuar këshillin bashkiak se mbledhja mund të organizohet online. Shkruar qartë që në vijim të korrespondencës së mbajtur midis bashkisë dhe këshillit bashkisë Vlorë për zhvillimin e mbledhjes jashtëradhe të këshillit bashkisë në datën 15/6 ora 10 në teatrin Petro Marko sipas rendit të ditës përcaktuar, më lejoni të rifleksoj se kërkesat dhe insistimet të vazhdueshme për realizimin e mbledhjes së sipërcaktuar në ambiente të mbyllura janë në kundërshtim me ligjin dhe aktet nënligjore në fuqi. Por këshilltarët e organizuar nga kreu i degës së Partisë Socialiste Vlorë, Anduel Tahiraj, nuk kanë pranuar të bëhen pjesë e mbledhjes online, duke cilësuar këtë vendim qesharak, ndërsa u shpreh se Leli ka humbur besimin e Partisë Socialiste. Kryetari i bashkisë nëpërmjet një shkresë refuzoi pjesëmarrjen në këtë mbledhje me pretendimin e masave duke respektuar masat anti-Covid, por ky është një pretendim që është rreth sepse po i viti kryetar jo pak ditë më parë dha leje dhe mundësinë forcat tjera politike, partisë demokratike, kandidatëve të saj për të zhvilluar mbledhje në këtë sallë, jo vetëm të mbushur, por dhe duke mos respektuar masat anti-Covid. Një ditë para mbajtjes së gjyqit publik të orkestruar nga Partia Socialiste kundër kryetarit të bashkisë së Vlorës, një audioprogjim u publikua, ku një këshilltar i bashkisë pranon se kërkesa ka qenë instruktim politik dhe me urdhër nga Partia Socialiste. Këto janë gjëra politike dhe ne nuk duhet të ndërhyjmë në këto. Ne na e dhanë lexoje për firmosur, duhet firmosim dhe kaq. Kush e kishte bërë apo? E kupton ti tani, po tani ti e kupton se si është situata që ata e bëjnë për ta hequr atë. Megjithatë, Tahiraj pretendoi se asnjë këshilltar nuk është detyruar, ndërkohë që në mbledhje ishte kërkuar prezenca e deputetëve dhe kryeministrit Rama, duke konsideruar si dele e zezë kryebashkiakun Leli. Për shkallëzimi i situatës ka ardhur pas përplasjes së Lelit me kryeministrin Rama, i cili kërkoi ta hiqte nga bashkia, duke propozuar si kandidat për deputet, por kjo u refuzua nga kryebashkiaku i Vlorës.